Shpetim Nazarko kishte bërë një shkrim, faleminderit jeni këtu, Faleminderit. kishte shkruar një shkrim për portalin e vet Konica, një shkrim që i dedikoi koridorit 8, koridorit 10, nuk e di rëndësisë si ka njëri dhe tjetri dhe sy leshtësisë që një numër predikanësh po demonstrojnë në kohët e sotme, predikanë shqiptarë. Shkrimin e kishte publikuar në portalin e vet dhe e kishte shoqëruar me një foto ku jam edhe unë pjesë e lojës. Shpetim Nazarko është duke luajtur sha me Arvët Gjaferin, për cilin unë dhe Nazarko kemi mendim shumë, apo jo, kemi mendim. Shumë. Kështu që një nderim i madh edhe tani, me këtë rast, një homazh për Arvët Gjaferin. Dhe unë jam duke ndjekur lojën e shahut. Jemi diku në Durrës. Okej, foto e bukur, foto historike. Do ngelet në analet e historisë. Që se ne dy do ngelemi gjikundi. Atëherë Nazarko, shkrimi më trojë vëmendjen për faktin që ti vazhdon të fokusohesh në mënyrë konstante tek një temë që e ke pasur shumë për zemër, që është kjo e korridoreve. Shiko, korridori është vërtet një temë që unë e kam lexuar shpesh, por në kuadër të një. Ndërkohë mund të kemi edhe një hartë të korridoreve, ku shpëtimi mund ta ilustrojë ndonjë gjë. Po. Para se të vëmë në ide korridore, do të shpjegojmë diçka. Unë nuk shkruaj termin korridor për korridor, do të thonë një mani. Unë kam shprehur thjesht dhe këtu jam në mani, që këtij vendi i mungon prej 30 vjetësh strategjia kombëtare. Fundja, po them edhe më shumë se sa 30, edhe 70, sepse historia e zhvillimit të vendit në modelin e Hoxhës, që ishte gjithsesi një model, po ishte një model imponuar, si gjithë modelet komuniste lindore, nuk prodhoi atë që ne quajmë strategji kombëtare. Dhe strategjia kombëtare një vend. Çfarë kupton? Dhe për strategji kombëtare flet dhe Koço Godhima, flet edhe Pascal Milo, flas dhe unë. Të tërë flasin, po unë do ta kuptoj, do ta shpjegoj shumë thjesht. Shiko, strategjia kombëtare ka vetëm dy fjali. Ti do ta zhvillosh vendin në bazë të këtyre dy fjalive që janë shumë të thjeshta. Një, do modernizosh resurset që të kanë lënë të partë tu, të cilët në mënyrë manuale kanë mbjetuar në këtë vend prej 2000 vjetësh. Për shembull, stërgjyshi dhe katragjyshi jot ose imi kanë ndërtuar diku gabim, pastaj e kanë rregulluar ato avash dhe kanë treguar se si mbjetohet tu. Dhe nëse për shembull e kanë punuar tokën me gomar, ti enda punoj me traktor. Pra, modernizimi i resurseve që të kanë lënë partë tu dhe që është një dogmë, që është më e fortë se çdo teori edhe libër ekonomie që ka dalë shumë më mbrapa. Cilat janë resurset në rastin shqiptar? Një. Dhe së dyti, do të them fjalën e dytë, duhet shikosh pozicionin tënd gjeografik që ke ndaj fqinjve. Për shembull, çfarë je ti? Je një kanal tranziti, je një vend qendror, je një vend periferik e tjera. Në momentin që vendos këto dy fjali, atëherë ligjet më të rëndësishme që vënë në kuvendin e Shqipërisë, janë të orientuara nga këto dy pika. Bile dhe kushtetuta në themelin e saj bazohet mbi këto pika. Prandaj ka specifik në vetë çdo kushtetutë vendi. Pozicioni gjeografik çfarë Dhe së treti, pjesa më e rëndësishme, domethënë, e sistemit tënd arsimor do të vejë prapë në favor të këtyre dy pikave. Për shembull, kjo është rrjedhoj. në qoftë se ne, kjo është rrjedhoj absolute. Për shembull, në qoftë se ne në ato dy pikat që thash unë, ne themi që Shqipëria ka qenë një vend bujqësor dhe blegtoral. Veçanërisht blegtoral, se jo bujqësor për shkak pështimeve të pafundme. Se çfarë thënë mbetet blegtoral gjithë? Prit një minutë. Blegtoral ka qenë gjithë, edhe Gjermania blegtoral. Po themi një shembull. Edhe Zvicra ka qenë vend blegtoral, po sot përpunimi i gjërave që vijnë nga blegtoria e saj çon 100 miliard të ardhurat vetëm nga përpunimi këtyre me gjigante vet. Nuk e ka tradhtuar këtë filozofi. Domethënë çdo vend zhvillohet sepse ka qenë diktuar nga relievi që ka nga është relievi. Për shembull, po nga relievi Zvicra, për shembull, nxjerr gati 50 miliardë tjerë ose 5% e GDP-s son me industrinë vet farmaceutike, nga industria bimore, farmaceutike atë. Tani, dhe e dyta ti do shikosh pozicionin tënd çfarë je. Dhe në këtë përplasëm edhe korridore. Pra, në qoftë se vendi thyen njërin prej këtyre shtyllave, do supozojmë ti nuk e heq blegtorinë dhe bujqësinë që ke shtyll, ti ecën me i kamp, po theve edhe pozicionin tranzit tëndin, ti ke thyer dy shtyllat. Po pse pozicioni gjeografik ç'a na thot ne? Çfarë na thot ne? Shikoj, në histori Muçi, ne dim shumë mirë që në Ilirin e lashtë. Se gjithë tranzitën në Nazarko. Italia është, jo nuk janë vend tranzit. Po Italia është tranzit për ata që duan të shkojnë nga Shqipëria në Spanjë. Ta mbaroj ide. Ne kemi qenë
rruga e Gnatja e famshme, ose koridori 8 që po them unë, lidhte dy perandorit, romakën e lindjes me atë të perëndimit. Dakor? Dhe prej saj, prej perandorisë së lindjes, ti mund të shkosh tek ajo që quhet rruga e Mëndafshit sot. I shikon kinezët dhe gjithë bota që po vinë vërdall prapë të një rruge. Di pse? Sepse pozicioni gjeografik ose rrugët ngelen të përjetshme muçi në rëndësinë e vet, pavarësisht se ti mund të kalosh dikur me gomar, pastaj kalon me automobil ose me avion. Bile romakët e vjetër përdorin gomarin si arkitektin më të mirë, sepse zgjidhte rrugën më të shkurtër. Pra rrugët, dhe prej këtej buron dhe gjeopolitika, që është politika e tokave. Pra, ne i kemi qenë vend tranzit. Bile dhe kur ra njëra prej perandorive, ajo e perëndimit, ne prap ishim një vend tranzit sepse tentohesh plaçkitës perandoria tjetër. Kjo ka qenë arsye që ne nuk kemi bërë asnjëherë shtet real. Mbas të dyve perandorive. Në kohën e Turqisë ne u shndruam në shtet periferik të perandorisë osmane. Po ta vësh re Durrësi 1500 në përpiktura ka qenë shumë herë më i zhvilluar se Durrësi që ashtu osmanët. Pse? Sepse kjo perandori, do të që kishte kufirin tek ne në det, ishte shumë e dobët, ka qenë perandoria më e fuqishme në tokë, po e dobët në det. Dhe kjo e bënte që ta izolonte Durrësin, të zgjidhte një pikë afër Vlorës për ta pasur sa më afër tokën me Italinë dhe të zhvillonte në Ballkan vetëm një vend, që quhesh Serbia, për shkak sepse vetëm me rrugë toksore mund shkonte drejt Vjenës së Evropës. Pra, se ti ke tezën që otomanët i kanë, me fjalë, serbët kanë nxjerrë qarë nga pushtimi otoman. Po, serbët kanë përfituar më shumë nga pushtimi otoman për arsye sepse ne dhe grekët për shembull, duke pasur detin përballë, që na kufizonte me Evropën, nuk e lejonte perandorinë e dobët otomane që manovronte nëpërmjet detit. Bile turqit kishin më të fortë, ta supozojmë Pashalimanin se sa Durrësin që izoluan dhe bën zonë kënaqëtore. Një Durrës që për shembull për kohra të tëra domethënë ka qenë shumë herë më i zhvilluar. Unë shkoj pikturat veneciane 1400-1500 që tregonin një Durrës shumë herë më të zhvilluar domethënë se sa ai që ngeli 500 vjet. Po themi të rrugës. Shqipëria pse ka mbetur kaq e varfër? Ti thua për shkak të pozicionit gjeografik ka qenë penalizuar? Pozicioni gjeografik ka penalizuar ndërtimin e shtetit, sepse po ta pyesësh ti veten shumë thjesht, ora çfarë trima me flet ishim ne që ishim në një rrugë e cila lidhte dy perandorit. Tani romakët vajtën deri në Rumani dhe bën shtet dhe nuk arritën të bënin këtu në mes. Çfarë? Sepse ne ishim rrugë tranzit ku kalonte ushtria. Ata kishin nevojë për një karakoll të tipit Elbasan, po themi ne. Dhe ti ishe detyruar të rroje nëpër male dhe të shisje ushtrisë kur ishte në ditë mira asaj në një sendi, ose të vithje bishtin e kolonave të perandorisë. Kjo ishte histori e Shqipërisë mbas rënimit që i bëri Roma gjithë 70 qyteteve të Ilirisë së Moçme. Në qofse në atë kohë ne ishim pozicion tranzit, në kohën e Turqisë u bën periferik, në kohën e Zogut filloi një zhvillim i avashëm, domethënë i cili përfshin dhe rrugët Bari Vlorë, Gjirokastër Janin, Korç Follorin, Shkodër Malizi e tjera. Bile në parantezë mu që po të them, po shikoja di Ramën që po krenohesh me Vlorën, ashtu siç mund të krenoj me Korçën me këto ndërtesat e vjetra. E kupton? Pikërisht në atë kohë filloi një zhvillim normal. Një fshes udham ndërtesave të vjetra të Vlorës dhe një fshes udham ndërtesave të vjetra të Korçës dhe kuptoni domethënë se çfarë kemi bërë domethënë pas 1944. Tani të kthehemi te tema. Çdo të thotë që ne të shfrytëzojmë pozicionin tranzit. Aty shikon Muçi, ai korridori i madh që thuhet i 10-a, ai vjen prej Evropës qendrore dhe shkon deri në Stamboll. Pra, dhe pastaj mund bashkohet me atë që quhem rrugë Mëndafshit. Ndërsa korridori 8, që ka filiale që vijnë nga Greqia për shembull, e kupton, e Gnatja e famshme, kupton që u projektua për gjë të tjera, korridori 8 kalon nga neve dhe shkon po prap, domethënë në drejtim tjetër, po drejt Stambollit dhe po ta shikosh të dyja këto korridore kryqëzohen në atë që quhet zonë shqiptare. Tek ne ka vetëm një pjesë të vogël, Bullgaria, dhe kemi ne maqedonasit dhe bullgarët për të shkuar në Stamboll. Tani prej Shkupit, i cili nuk është vend tranzit si joni. Të dyja korridoret janë të dobishme për ne. Të ishtë korridori më i rëndësishëm gati i botës, sepse lidh lindjen me perëndimin e Hedjeta. Gjatë këtyre 20 vjetëve për drejt, duke humbur këto linjat të tërë trenat ne. 10 lidh veri me jugun i bie, apo jo? S'ka rëndësi Muçi, të shikon nga niset.
Kur niset, koridori do me thënë dikur, dhjeta ishte koridori qendror më i rëndësishëm i botës, sepse nisesh nga Europa qendrore, shkonte në Trieste, pastaj në Budapest dhe merrte një vertikale Beograd, Shkup, Selanik, Stamboll dhe në lindje. Në momentin e luftrave në Jugosllavi, amerikanët që kapën të parën Maqedoninë dhe pastaj u kryo konflikti i madh, imponoi të tjerë të gjenin rrugë të tjera, për shembull gjermanët, mas 1990-s, po vazhdojnë të insistojnë mbi atë që quhet koridori Joniano-Adriatik, Adriatico-Jonian, që ka veshje të tjera, po që në të vërtetë i siguron një rrugë më të qetë gjermanëve që kanë alat natural, kroatët edhe slovenët. Koridori jon, që duhet të ishte, do të thënë themun, po të bazohesh, po, dhe që po shkon gjithë një tepër kalendat greke, në një farë mënyrë është zhvendësuar artificialisht nga Egnatia, po grekët nuk mund ta zhvendësojnë do totalisht, sepse porti i tyre i vogël i Igumenicës nuk e luan dot rolin e një furnitorit të madh, e një gryke furnizimit të madh, domethënë siç mund ta bëj Shqipëria nëpërmjet portit të saj të potencialisht të Vlorës. Pra, çfarë kemi bërë ne? Domethënë këto 25 vjet kemi humbur të gjithë trenat dhe kemi thyer një nga shtyllat që përbëjnë themelin e strategjisë kombëtare, shtyllën e tranzitit. Në qoftë se ti për shembull me mendjen tënde, vret mendjen tani, dhe shef thua, ore gjithë këto rrugë që janë në Shqipëri, kush është rruga më e ngushtë e saj? Është rruga që shkon nga Rrokozhina deri në Qafthan. Po thuaj se gjithë rrjeti tjetër i Shqipërisë është lidhur me autostradë. Po ç'është rruga që kalon përgjatë? Duket se është bërë sabotim. Afërsisht sabotim është. Për të mos thënë plotësisht sabotim, i cili nuk mund t'i vishet më shumë sa budallakut dhe ignorancës qeveritarëve shqiptarë të 30 vjetëve të fundit, por njëkohësisht dhe fqinjve, sepse në momentin që ti ndërton të supozojmë koridorin e 8 dhe portin e Vlorës, atëherë të gjitha vendet e Ballkanit e kanë shumë të leverdishme për të bërë tregti nëpërmjet portit të Vlorës. Bile dhe Greqia e Veriut ka më të, këto llogaritur me distanca dhe nga ekspertë, sepse nuk jam ekspert ashtu, por me distanca ka interes që të shkojnë në portin e Vlorës. Tani çfarë kemi bërë ne? Kemi thyer njërin prej shtyllave të strategjisë kombëtare, që është zhvillimi nëpërmjet koridoreve. Shikoj sa e bukur që është pikturuar, atë hartë nuk e kam bërë unë, ajo ngjolla e verdha të kukurizojnë koridoret, është faktikisht pjesa e zonës shqiptare. E ka bërë një shpëtim tjetër atë hartën. Jo, se shqiptarët janë të tërë terma kështu e kanë bërë, është nga Lime si i marrë ajo. Nuk është marrë nga ne. Koridori 8, unë supozoj që është një investim i madh ndërkombëtar, edhe i fuqive të tjera sepse janë në mes interesa të mëdha, nuk është puna sa është interesi i Shqipërisë. Jo, për shembull, kështu që stambush me teza që kemi sabotuar ne. Teorikisht, ka një shkujdesje nga gjitha faktorëve. Teorikisht është kështu siç thua ti, por praktikisht nuk është kështu, sepse po të përfitosh në praktik të supozojmë ndërtimin e portit të Vlorës, kjo do thotë i bësh konkurrencë automatikisht jo vetëm porteve të Italisë Jugut, Brindisi, Tarantos, Barit e me radhë, por deri domethënë dhe Selanikut. Ki parasysh që në potencë porti i Vlorës mund bëj anije deri në 500.000 tonë. Natyra ishullore e Greqisë për shembull nuk e lejon këtë punë. Greqia vetë për shkak se ishte shumë e zhvilluar se ne dhe kishte antena të fuqishme në Bruksel ku mund të merrte aparatë dhe projektet, ka ndërtuar analogun e koridorit 8 që ne e quajmë Egnatia e re. Po të vesh re, po të kalosh në Egnatian e re, një lloj si në rrugën e kombit ka rrezik që në njëherë gjen 2 ose 3 makina, sepse porti i vogël i Igumenicës domethënë nuk e lejon atë. Ashtu si tek ne, për shembull, ka përfshirime të gabuara që porti kryesor i Joni është i Durrësit, i cili megjithëse thellohet, në rrugën e vjetër romake ka qenë dhe Durrësi dhe Vlora. Vlora ka qenë popa Strabonit, porti më i madh i antikitetit. Straboni e ke parasysh kush është. Tani, shumë vete kanë idenë që mund ta bëjë Durrësi këtë punë, por nuk e bën dot, sepse me gjithë thellimet e mëdha, nuk mando tani jam shumë se 15.000 tonë, dhe po kaluan mi 15.000, duhet t'i shkarkosh aty nga mezi i detit, t'i ndash në gjysmë dhe t'i bjerë copa. Po ti letë nuk kuptohet që dhe italianët nuk është janë shumë të interesuar. Absolutisht jo. Italianët do t'ishin shumë të interesuar. Italianët s'ka qenë kundër tetës ndonjëherë, apo kanë qenë? Italianët po të vejnë në Bari për para 10 ose 15 vjetësh kishin një idenë e koridorit 8, por çik më ndryshe nga sa e kemi ne. Për shembull, italianët se kanë parë po vitalizua Vlora si port, vitalizohet edhe më shumë edhe Bari. Jo, nuk vitalizohet Bari në një kuptim që se Vlora merr potencën e importit të madh, sepse anijet që mund vinë për shembull nga gjitha anët e rruzullit, që mund të shkojnë në Shkup dhe prej Shkupit mund të shkosh në Stamboll, mund të shkosh në Evropë qendrore, mund të shkosh edhe në Ukrainë
në Rusi nëpërmjet Ukrainës, duke sjellë mallrat e të mëdhenj të saj bote, kjo than automatikisht portet janë rrotullte. Bile edhe porti Selanikut, që është një port i klasë të parë, domethënë, ka probleme sepse kapaciteti mbajtës ose i portit Vlorës ja kalon atit Selanikut për shkak të natyrës ishullore të Greqisë që nuk pranon transoqeanik brenda. Pra këto janë lojra shumë të holla që mund të diskutosh si të duash, por t'i bjem thatë dhe shkurt duke prishur koridorin ne. Ju thash Manimam që e vetë në rrugë e ngushtë e Shqipërisë, që është ende, është ajo luginit shkumbinit, që në të vërtetë është rruga e vjetër e knapja e famshme, dhe që sot, edhe kur çdo ti ta vitalizosh, nëse ke dëgjuar për projektin 100 miliardësh të kinezëve, që do të vinë është në rrugën e Mëndafshit. Koridori 8 nuk është gjë tjetër veç zgjatim i rrugës Mëndafshit të kinezëve. Supozojmë se ne shqiptarët i gjetëm fondet, gjetëm sponsorizimin dhe bëm pjesën tonë të koridorit 8. Po sa vlerë ka nëse nuk e bëjnë të tjerë, nëse nuk përfundon koridorit 8? Kam idenë që vetëm ne nuk e kemi bërë muç. Ndoshta edhe pjesë e vogël e Bullgarisë. Plani jon tanishëm, do të hartuar nga edhe maqedonësit nuk e kanë bërë. Jo, maqedonësit po vinë drejt qafë thanës, kurse ne po ikim drejt rrugës Arbërit, nuk është ashtu. Maqedonësit janë duke ndërtuar autostradën e vetë që vinë drejt qafë thanës dhe nga halli, nga që kemi dhe ne pjesë të Shqipërisë aty, mund vinë edhe afër rrugës Arbërit që në një farë mënyrë zvendëson artificialisht atë. Ti lihet kuptoj që rruga e Komit është një rrugë e gabuar? Jo, nuk është rrugë e gabuar, muçi, por Arbërit është e gabuar. Rruga e Arbërit përgjithësi do të thënë zvendëson artificialisht koridorin e 8, sepse vetë maqedonësit po themun tani, ku kemi pjesë të rëndësishme ne, ndoshta edhe tani ministri i transportit është shqiptar, po shkojnë drejt qafës thanës, pra po vinë drejt pjesës së koridorit natyral. Edhe rruga e Arbërit është por zvendëson artificialisht këtë. Ndërkohë, që duhet të thënë diçka tjetër që në rast se ti thyen njërën prej kamëve, atë që thamë fillim, të strategjisë kombëtare, ty të çalon gomari, në një anë, themi ne. Po në qoftë se ti dhe blegtorin, dhe bujqësi nuk e bën dot, që është pjesa e dytë, do thosh ti, rëndësi ka blegtoria. Ka shumë rëndësi, muçi, sepse, kam thënë dhe herë tjetër në emisione këtu, në vitin 1936, sipas dhënave të instituteve italiane, Duçja kur do të na pushtonte, na bërin çikat e inventarin se çfarë po pushtonte, dhe megjithëse perandori i tha që është një grumbull gurësh, rezultoi që Shqipëria ishte për numër, ishte zhvillim natyral ky, ai resursi natyral që themun, ishte për numër të imtash të lopësh, më mirë se të gjitha vendet e Evropës duke filluar Zvicër, Britani e me radhë. Dërsa sot ato janë të paktën 100 fish më shumë duke bërë këtë krahasim që thashun. E kupton? Pra, ne kemi thyer të dy shtyllat. Mirë po, duke thyer të dy shtyllat, ke thyer dhe rregullin që ligjet më të rëndësishme në kuvend ti çosh në favor të këtyre dy shtyllave. Ke thyer dhe pjesën më të rëndësishme të sistemit arsimor që janë dy shtylla. Dihet gjë me trishtim dhe me lemeri që në Kamës ishin mbyllur një pjesë e mirë e degëve. Për shembull, ai qajsh ai pyjeve, thoshte ai u mbyll ajo pyjeve. Ndërkohë po të jap një fakt tjetër të tmerrshëm uçi. Dhe këto të gjitha janë produkte të strategjisë kombëtare njëherë për cilë është elementi i tranzitit. Në Korçë, për shembull, uçi që ka është i vetmi qytet që ka infariete sociale, ka këtë vit ja regjistruar 25% më pak fëmijë, në rrethet të tjera është bërë Badrëdia, dhe në institutin që ka profil bujqësor, janë regjistruar vetëm 10% në kuotat e bujqësi blegtorisë dhe 100% në kuotat e infermierisë. E kuptoni se ç'po i bën ti vendi. Pra, në momentin që ti thyen strategjinë kombëtare, i thyen shtyllat e veta, dhe pastaj kërkon që të gjesh shpëtim andaj këtej, ti praktikisht i ngjan një majmuni që mund të i bjerë një 10 miliardë herë asaj pianos, por nuk nxjerr dot as edhe një rapsodit vetë me të votë. Unë kam përshtypjen që shumë shqiptarë në mënyrë instinktive janë duke ndjekur këtë busu, këtë prioritet që thuat i po merren me blegtori. Në mënyrë individuale. Po natyrisht, sepse ka një rregull që kemi thënë edhe bashkë këtë. Shiko, në vitet 92 muçi, kam përmendur edhe herë tjetër në një emision, bullgarët ishin ja 6-7 muaj përpara nesh në zhvillimet politike. Po dhe një vend elektoral, domethënë i dihet Bullgaria. Ka pasur dhe hidrocentrale e tjera, jo hidrocentrale, atomik, me fjalë, por blegtorinë e ka pas dorës parë.
Dhe në një tavolinë, si që jemi ne këtu, filloi diskutimi që Bullgaria ka vdekur, e tërë si vërë, si mirë po një poet, ose poet i dështuar si raca jonë, do me thënë, pa pritur tha, shikoni, tha, Bullgaria nuk vdes, tha, sepse në fund, tha, do ngrihet fshatari, tha, e ti thot birit rëme kasmë të punojnë tokën, se të gjithë ta që flasin këtu janë hajdut dhe të shmandur. Dhe është normalisht që në fund kësaj loje, Shqipëria që ka 2000 vjetë që rronë, në fund do të drejtohet fshatarit vete, fshatari vetë që kërron kokën, e kupton ti, dhe rivitalizon vendin, basi çmenden ata të partë, ose djemë që i kanë shkuar në qendër, natyrisht që do t'i kthehet tokës. Shikoni edhe në krizën e fundit që pamë në Greqi, që u frysi ashtu, prapë se prapë grekët e kuptuan dhe u kthyen me njëherë tokës, e cila shumë prej familjeve bile vajtën edhe u kthyen me njëherë bujqësisë. Ti ishe shumë i shqetësuar në shkrim edhe nga Schengeni ballkanik i Edi Ramës. Shiko, edhe kokëdhime ishe shqetësuar. Shiko, nuk ndaj konceptet e kokëdhimës, do me dhe në këtë pikë, sepse ka një pjesë tu që e kuptojnë Schengenin, do me se... Të njëjtën gjë thoshte edhe ai që thoya ti në shkrim, që ne nga ky lloj integrimi ballkanik në dalim të humbur se jemi të dobët. Jo, thelbi është kuptojmë këtë gjë që dikur ne në komunizëm thoshin imperializmi amerikan, rreziku i këtij atij, e kupton, na pushtoi ky, na pushtoi ai. Në të vërtetë veten veri barazoi ato doganat me Jugosllavinë dhe lekun me dinarin. Leku jon ishte më i fortë në atë periudhë, sepse Italia duke pushtuar Shqipërinë pruri, domethënë mall këtu. Dhe në atë periudhë ishte më i fortë. Zogu po i kishte garantuar që më kohë më parë me ardh. Dhe po barazove domethënë lekun me dinarin, i thoshte Mitrush Kuteli, ishte i racës së kulluarve fare, ti do na pushtosh. Ne nuk jemi në këtë kohë, si jemi as në rrezikun anglo-amerikan. Në fundit, e në veri, pavarësisht buallëqeve, po i përkiste një sistemi tjetër, ku bota ishte lufte ftohtë, ku ti mund të bëhe propagandë, bile dhe denigroje faktet historike. Por sot është një gjë tjetër. Megjithatë ne duhet bëjmë një dallim midis Schengenit ballkanik dhe hyrjes në BE. Pse? Unë e perceptoj BE-n që i ka ikur me kohë konflikteve banale të okupimit të territoreve. BE-ja ka shkuar në një den e krijimit të një tregu unik, ose e shikon gjithë veten e vetë si një pjesë të tërë, ku në qoftë se smuret Shqipëria, për shembull, që është vend i vogël, i smur gishti i vogël i Camps Might, edhe i cili mund të infektojë tërë dynjan edhe vdes. Pra e shikon si një trup për të cilin duhet kujdeset për të gjithë trupin. Në këtë pikpamje, ajo pandaj kujdeset edhe të ndihmoj që rrugët e tua të bëhen, që doganat e tua të jenë të rregullta, që reforma e drejtësisë të shkojë mirë, sepse thash ajo shikon të gjithë shka, të gjithë Evropën, të gjithë tregun e shikon si një, edhe Ballkanin, si një treg unik ose si një pjesë e një organi jetik të saj. E kupton, po themi nëse Shqipëria është këmba ose thoi këmbë ose ku diun, e gjithë e Ballkani mund të jetë mes e poshtë, por e shikon si një pjesë. Ndërsa vendet ballkanike, që janë në një nivel të merrësisht banal, domethënë, ki parasysh neve vetë, ja merr një vetë. Ne zgjidhemi me kosovarët për histori patatesh. Ne ende, jo vetëm zgjidhemi për historinë e patateve, po gruri i kualitetit më të keq serb për shembull hyn në vendet tona dhe ne mbyllim sytë, kupton? Mbyllim sytë. Po domethënë sepse ne nuk bëjmë dot domethënë për të arritur tek ai Schengeni ballkanik, që Rama ka të drejtë nëse për shembull ai lidhet me procesin e vizave, me mosvonimin nëpër dogana, me heqjen e ca taksave idiote për shembull që vën serbët ndaj kosovarëve që për të hyrë, për të njohur ato dokumentat, ato patentet, sa ato kushtojnë para, kohë, etj. Dhe pa diskutim si një parathënie me rregullimin e kadastrave, me dorëzimin e kadastrave nga serbët e kosovarët, etj. Rama nuk e ka parë këtë as Enver Hoxha as i Koçuaj, kupton? Rama e ka parë në këtë plan. Megjithatë, sqarimi i publikut më mirë për ti është detyrë absolute. Ç'kupton ai me Schengen ballkanik? Edhe se këtu është një lloj objeksioni lidhet me faktin që Kosova nuk përfshihet tek Schengen sepse Kosova nuk ishte përfaqësues atje, në të vërtetë nuk ishte. Nëse Kosova do ishte njohur si shtet edhe nga serbët edhe ndërkombëtarisht totalisht, ky problem ka përshtypjen do provokonte animozitet më pak, edhe objekcione më pak. Shiko, Zaevi gjeti një kleçkë dhe tha që me qenë se s'ka qeveri unë se eftova të Kosovës ta. Domethënë nuk përmendi këtë që tha ty si shtet.
dhe tërë bënë sikur së dëgjuan. Por në thelb, animoziteti, nëse ideja do çmuar si e drejt në parim, në praktikë shumë e vështirë, sepse vetë ne, brenda kufirit ton, brenda Shqipëri, kemi probleme të mëdha, e para. Dhe e dyta, do të kesh parasysh në vende banale, që ne dy njohim nga pak, se dhe ti profesionin bazë inxhinierin ke apo. Për popullin po e themi ujit nuk vjen nga poshtë lart, vjen nga lart poshtë. Nivelet energjetike zbresin poshtë, nuk njiten lart. Pra, natyrisht lojën e fitoni zoti dyqanit, po them. Ti e shikon këtë për shembull mallrat maqedonse kur i lë, gjithsesi mundin mallrat e tuar, sepse bujqësia ke marrëveshje cefta e tjera që janë vendosura, mallrat e tyre duke qenë subvencionuara, duke qenë më lartë se ty në kulturës shtetërore më përpara, e tjera të mbysin. Do të thënë, rruga e kombit më shumë pruri mallra serbe këtu se sa tona të ndej. Ne edhe sot, për shembull, ti mund të llogaritesh që për shkak bllokadës që bën Kosova Serbisë, duhet të fitonim ne apo jo? Duhet të fitonim dhe të eksportonim pa fund drejt Kosovës, kur ky eksport është shumë i vogël. Thelbi është që të mos hym në ato. Nuk është se Rama ka konceptet, del kundër koncepteve, do të thënë emberista ashme historitë e Koçës. Rama, do të thënë, duke qenë politikan, por i dobët në ekonomi, e ka për detyrë akoma më të madhe, do të thënë, të sqarojë Miletin që ç'është ky Schengeni, si e kuptojnë Schengenin. Është detyrim absolut. Është detyrim absolut sepse, për shembull, ndryshe nga Koçura, një ekspert i bujqësisë, edhe rac patriotësh, do të thënë Panariti, do të thënë që kupton nga këto probleme, dhe thoshte shiko se kemi 1, 2, 3, 4, 5 që fliste për diferenca, do të thënë ekonomike, që ai kur ka qenë ministër bujqësie ka provuar me kurrizë të vet. Por unë nuk është se jam kundër Schengenit si Schengen. Nga ana tjetër, me qenë se vim tek ai shkrimit, unë jam tepër që përpara se të ashtu Schengenit, duhet të vëmë rëndësi idesë së Arbër Xhaferit me Commonwealthin ekonomik shqiptar. Pra, shqiptarët e Shqipërisë, të Maqedonisë dhe të Kosovës duhet të krijojnë një mekanizëm të tillë ekonomik që i forcon ata në treg. Dhe ky është hap i mparshëm dhe shumë herë më i rëndësishëm se Schengeni. Në këtë pikpamje, unë domethënë pata piknisje dhe ndërtova këtë artikull duke nisur nga Arbër Xhaferi, që pa diskutim për mua është rilindasi i fundit edhe një nga kolos të mendimit shqiptar. Dhe ta mbyllim të bisedën Nazarko edhe me këtë homazh që i bëre, siç e filluam edhe bisedën, që i bëre Arbër Xhaferit, që sipas me meriton të gjitha lëvdat e mundshme të botë. Do marrë edhe më shumë që ne jemi vend i ashpër, por ai që është burri mirë në fund të fiton. Shiko, po shikonja me gjithë kohën e tij të jetë gjatë, të shkurtër edhe të dhimbshme, se di se i smur, prapë autostradës ja vune emrin Arbër Xhaferi, ashtu siç i vune rrugova asaj. Sepse Shqipëria, për post këqijave që ka, si vend i ashpër e tjera, po që e burri mirë sot ose nesër thot po ka qenë burri mirë. Kjo është biseda që unë pata me Shpetim Nazarkon, kjo është dhe provokacija për sonte, ku unë pata të ftuar gjithashtu Koço Godhimën dhe Pascal Milon. Bashkë do shifemi ditën e premte në orën 21, qysh nga sot e tutje, provokacija do të transmetohet në orën 21, të martë dhe të premte. Përsëris, bashkë do shifemi ditën e premte në orën 21, deri atëherë tung.